Përshëndetje. Jam shpresa edhe sepse jam gjyshe, më pëlqen moda, stili, ngjyra dhe kreativiteti. Shpresa Çakëri është gjyshja më cool në kryeqytet. E pasionuar pas jogës, pikturës, gatimeve, por mos se besoni po deshët, Shpresa ishte pjesë e garës së modës Style Star. Moda nuk një mosh. E kam pritur këtë moment prej 50 vite. Dhe ja ku jam. E preferuar e publikut prej ëmbëlsisë dhe dëshurisë që shfaqin në të gjitha puntatat ku u bë pjesë, me një elegancë të pashoqë dhe një fanatike e modës së mirë sipas konceptit të saj. Gjyshe Shpresa realizoi ëndrrën e 50 viteve më parë. Por fatkeqësisht rrugtimi i saj në Style Star përfundoi në puntatën e tretë. E megjithatë, ajo shprehu se shumë shpejt do të nisë një aventurë të re. Çfarë të presim tashmë nga Shpresa? Duart Rokacim edhe për Shpreson, kështu duat ta prezentoj një mikesh tashmë ekranit, por edhe e emisionit. Më duke të kur të emocionoj, nuk e shumë ko që e larguar, por është vërtet. Ke kaluar bukur, këndshëm? Shkëtyshëm, shumë bukur kemi kaluar. I gjithë produksionin e kam bajtur në pëllëm të dorës, në veçanërisht mua janë sjellë në mënyrë të përsosur. Më pëlqeu shumë e the edhe në momentin e spektaklit, po edhe tani në backstage, që doje shumë ta kishe një mision pjesëmarrjen tënde për të thënë që ekranin nuk ka mosh dhe paragjykimet për zonjat e mëdha nuk duhet shkojnë në televizion, ti rrëzoje. E ndjeve të kryer të mision, më trego pak si kishe parë nga shtëpia dhe tani që u bëre pjesë e programit, që nuk është programi i parë që ti bësh pjesë, apo? Po. Tashi duke parë nga shtëpia është po sikur të jesh atje në ekran. Dhe tashi pritërim këtu te shtëpia. Je në shtëpi dhe i thua bashortit, njerëzve të zëmrës, a të shkoj unë ata çfarë thon për shembull, kur je në shtëpi? Po, kur jam në shtëpi unë kam lirinë nga familja. Aty kur nuk thyen normat, kur nuk thyet personaliteti, kur nuk thyet edukata, unë e kam dyert e hapura nga familja. Do të thonë jam përkundrazi si bashkëshorti, unë ndihem shumë krenar që isha unë e përzgjedhura vetëm në këtë emision kaqelitar. Ka pasur audicione, ka pasur audicione dhe janë zgjedhur disa njerëz. Pra, është vërtet. Në momentin e parë që i the bashkëshortit, ai ka thënë, "Po, zëmër, do të shkosh patjetër." Patjetër. Pa është ndier krenar, domethënë që unë jam zgjedh diçka më shumë nga po do shkosh. Diçka, është ndër krenar, domethënë që unë kam qenë përzgjedhur ai këtë emisionit kaqelitar. Por ama kishte disa pikpyetje shpresa me veten, po çdo unë atje do të ketë rinj, do grinde, sa i programi mbahet edhe për debate. Falenderoj shumë për pyetjen, jo një pikpyetje, po mira pikpyetje. A do më do kesh kuptojnë, a do më... Do i ki qëtua unë këtu, unë nuk do t'jem këtu, pasaj jo vazhdo, më thoshtë në një shoqe, vazhdo e se je mirë. Oke, okay, popi, do më thënë shumë, më kam bështetur shumë. Që bile Popi thoshte kështu, shpresa të thotë çfarë të doj. Atëherë ta sqarojmë për publikun, Popi është regjizori, një nga elementët kyç të programit. No, Popi ne ke pasur suport, besoj gjithë skuadrën e ABC-s, po ka qenë aty. Ka pasur në këtë rrugtim 3 javë ne pam në ekran, po ju keni punuar edhe parë se ishit në ekran. Ku the Ermal po iki? Kam menduar disa herë. Disa herë, po thash të shikojmë, duke hecur do ta shohim si do eci puna dhe pasaj do vendosëm. Po kur doli mirë gjithçka, ishte dua tërëkitje. Komentet e njerëzve, miqt, mikeshat, si ke parë. A jeti njëri që vlerëson komentet e dashamirëzve dhe pasaj ato online të njerëzve që nuk i nje? Është do me thënë se komenti, me thënë vërtetën. Sa zbresht e shkallët, fillojmë, wasa bukur, wasa bukur. Sa shko në një market, sa shko në një autobus, do me thënë. Impakti edhe, publika, po? Pa dyshim që po, që ka përshen një support shumë i mirë. Por ama Ermal, nuk do të them që për famë, unë personalisht nuk e pëlqej fama, se fama të ngre dhe të ullë shumë shpejto, por të dënë mesajin është shumë i rëndësishëm. Mendoj se ja dole me këtë mesajit që mendoj po. Zonjat e mëdha mund t'jenë shumë bukur mendoj edhe po. Lezet i programeve televizive? Po, pse jo? Unë në një vënd pështisha për 7 marsin, edhe ishin shumë gratë të mira, shkrimtare, tek turbina, edhe të tëra, dhe më thënë, me fjalet më të bukra duke më thënë. Po si mund të motivosh të një zonjë tani që po na shikon, që ka shumë qef të provoj, jo vetëm me ekranin, po teatri, muzikën, po nga na tjetër, dëgjon gjysmën e njerëzve që i thonë, po, a jenë të rezi, po ku ke mosh ti, këto fatkesisht janë disa shprehje tipike para shqiptare. Paragjykime dhe shprehje shqiptare që thoni juve. Si mund ta motivon të shpresa atë zonjën që po të shikon tani për të çuar nga shtëpia dhe për ta shijuar jetën siç do qefi? Unë mendoj që zonjat e moshës time
pa dyshim që kanë pasione, dhe këto pasione du t'i zbulojnë, sepse unë mendoj që njëri është një minier me gurë të çmuar. Kemi parasysh atë minierën kur binatori zbulon atë gurë të çmuar, edhe qenia njerëzore, kështu është, dhe du të zbuloj... Eksplorim. Du të zbuloj pasionet dhe ato pasionet t'i zhvilloj dhe t'i kthej pse jo në profesion. Edhe pse kjo, dhe, si që kjo eksperienca ime që është shumë e bukur, duhet që të bëhet, pse jo? Po, ama, kombinimet e ngjyrave janë fantastike, që nga ngjyra e flokëve, tek veshja, ne pamë edhe në kartolinë mikpritëse, ke qenë gjithmonë e çmendur, e them në kontekstin pozitiv, të kanë pëlqyer kombinimet. Do ta nis pak më larg. Domethënë, kam spikator, më thon të vërtetën. Unë kam pasur shtëpi te Flora në rrugën e Durrësit. Dhe ai rrugë e Durrësit ka qenë çik shumë e rrafur, shumë apo xhirua përpara Hotel Dajtit që ka qenë kryevepër, kush është Tiranë, domethënë e di këtë nostalgjin. Por unë do thosha këtë që yoga kur kanë filluar në 2004 në jogë, praktikante jogës, ja themi publikut që shpresa e dashuron jogën. E praktikante 20 minuta për ditën e zhvilloi jogën. Dhe yoga si duket solli shumë gjëra, sepse yoga është zhvillimi i mendjes, si trupit, i muskujve, domethënë, dhe unë mendoj që yoga i solli pikturën, solli këto spektaklet, solli më hapi mendjen, që unë t'jem shumë ndje hapur dhe mos t'kem paragjykime për veten time. Pra, yogat kanë ndihmuar shumë të rrezosh paragjykimet e shpresës me shpresën dhe pastaj me publikun. Ka qenë një gol me jetën tënde, edhe po. Në këtë guximin për veshjet, ka pasur një moment vështirë për shembull gjatë komunizmit ku ishte vështirë të bëje kombinime edhe materiale. S'ka pasur. Po ndonjëra për jush edhe i bën disa kombinime dhe kishte pikë të paragjykimit. Më trego pak ndonjë moment që ndoshta ke thënë Ermal, a ta bëj apo të mos ta bëj? Sigurisht, edhe kjo ka qenë. Unë do kujtoj një moment që babai tim, kur jam qenë në gjimnaz, lexonte një libër në paranalet e diplomacisë botërore, që fillonte për me luftën e parë botërore, diplomatët, domethënë kështu. Ai ka qenë një libër i trash për 600 faqesh, edhe mua më bëri përshtypje thash babi ç'a tregon ky libër. Për këtë, për luftën e parë botërore, kështu. Bile tha babi, duhet të sugjeroj që ta lexosh këtë libër, se është shumë interesant. Edhe e lexova. Të them të vërtetën 60% kuptova nga i libër, por me gjitha të, do më thënë, me këtë kuptova që du t'jemi në jetën tonë, du t'jemi tolerant, du t'jemi diplomat, du t'jemi të kujdesshëm, do më thënë, për kujdesin se si është mbajtur ajo botë, më përpara, dhe si mbajt qena njerëzore jonë për të qënë sa më koherent, sa më të kulturuar, sa më të pranuar, sa më të zhvilluar. Ti u bëre pjesë e spektaklit, e shijove për 3 javë dhe duke që ke marrë kujtime fantastike. Ka një fitues në mendjen tënde, tani nuk e ke presionin e garës, mos e thuaj se e në garë. Ka mbaruar këtu. Them, po. Kush të spikati, po, Ermal ka një stil. Disa konkurente, për mua ka qenë shumë të veçanta. Unë do veçoj tani Kleopatrën. Do thuash pse veçoj Kleopatrën? Ja ta them unë, pse veçoj Kleopatrën? Shumë faleminderit. Shumë faleminderit. Kleopatra është një vajzë që unë e kam thënë edhe në puntatën e parë. Ajo ka një gjë që atë që mendon, atë që flet, atë që bën dhe atë që vesh i ka një ekuilibër të përsosur. Është shumë edukuar, domthon përveç prurjeve të fustaneve, të rrobave, të gjërave që ajo ka sjell, i ka patur shumë të veçanta dhe mundet të jetë një pretendente për mua. Por mos harojmë që juria është shumë e drejtë. Okej. Okay. Absolutisht. Të kam betur qefi në një moment me jurin? Absolutisht. Se ma than atë fjalë? Jo. Nuk ta kam prishur të rezin, e ke bërë gjenin e hatë? Jo. Jam shumë e knaqër, bile i dua shumë, Nikon, Mirandën, edhe të tëftuarit që kanë qenë të mrekullueshëm. A mendon shpresa që veshjet kanë mosh, pra mendon që, për shembull, tek 40 vjeçarët, femra apo meshkuj, nuk ka lezet kjo kombinim apo kjo gjë, apo tek 60 vjeçarët. Ka veshja ndonjëherë një etik që duhet respektuar? Pa dyshim që po. Çfarë nuk do vishet ti kur shpresa? Unë ndoshta se kemë në garderobë prekosh. Okej, unë mendoj që veshja tregon personalitetin e njerëzit, karakterin, personalitetin, figurën. Është personalitet. Një gjë që unë nuk ma pranoj që e vesh dikush, nuk e bëj. Një gjë që s'më shkon mua. Ajo që më shkon mua, unë e bëj dhe nuk pyes asnjë. Atë që mua më pëlqen. Por që më përshtatet karakterit tim, siç thash më parë. Çfarë ke kohë që nuk e ke veshur? Që ke thënë më ata them. Po. Tash është moda me ato të zezat që mbajnë vajzat, që janë kështu si të zeza, si streçe.
Ato e ka veshur dikush edhe nga mosha ime, gra që janë të moshës time. Dërsa ti mendon që është egzageruar, jo? Po, unë jo, nuk e kam veshur. Edhe sepse jam, nuk kam shumë e shëndoshe, duke në format, është jashtë karakterit tim. Me këtë ta tregoj shumë mirë. Pra e lidh fort me karakterin. Me karakterin. Vesha për ty është karakter. Unë nuk naqë që të kisha në program. Edhe unë gjithashtu. Edhe faleminderit, uroj vetëm shëndet e jetë, bekime në familje edhe... Shumë faleminderit. Mos... Të themi një diçka të vogël, kjo është për juve. Kjo është shumë të bukur dhe syt janë pasqyrë e shpirtit. Edhe diku e kaminatin në shpresa, nuk më dalin kur syt kështu siç kam në ekran. Po, është e vërtet. Sa veta më është e vërtet. Ja, e konfirmon shpresa që nuk i kam syt që duhet të krenohesh më shumë, është që është pasqyrë e shpirtit dhe ke një shpirt shumë të bukur. Unë i thashë edhe Kjarit, Kjarit do kështu, u mbyll një aventurë, do filloj një aventurë tjetër. Më pëlqen energjia jote. Dhe nuk kam mërzitje, po thjesht të shijojmë çdo eksperiencë. Kam shumë gjallë. Ne takohemi nesër në orën 16. Faleminderit, takohemi nesër.